Ispanak në tepsi të madhe, në tupan, në daud, na I thojmi, ose tupan, s'ka bilje se shumë. Të kemi Ispanakur, dhe na duhet një tup kjebe. Kjeb të reja, ja ikim për dukje. Përmi Ispanakun të bëni goti, është shumë mirë me spanak të shishëm. Bishtët që I kom të spanakët, këto ja largojnë. Të gjithë ja largojnë të damartë. Me bismillah, se që është bulja me lakët në botë ima, të mirë. Më qesim që të. Pite me spanak. Tu dy kjep të rria pi marim. Dhe pi ngrim kismet. Këtu të të ngrim edhe një tumpë spanak edhe përna jesin gjysa edhe një pite tjetër për tjetër dit e pregades të qesim këtu ta manosh për një pite me spanak ti pregadisim laknat shte I kemi lajt, I kemi pastru, qesim këtu, në tepsi, plët, I kumë pregatit mirë. Së po disa me thonë krypë më qitë, në qofësës na, në dy lukë vaj. Hajde, bismillah, janë isë më t'i ponohë në laklët, Unë me dorë dur të lame të pastrëta, se në sana duhet të këshyri. Qesim dhe pak. Nuk në duhet, afërësish me dorë I qesëm. Me dorën e gjatë, kom klamë të dyrë, bismillah. Kulatë të dajna. Pes, gjash, shtat, katër, tet, nënt, një kulat të tjepër. Ta di jam ledhim, shtik thinzën, ukes, grillon pak të pushojnë, një 5 minuta, pak të bojnë, për më kolloj. Mësafer, mërsa orëshën. Vëri tam manë, sa duhet për të pësijen. Këtë shpa masë. Hajde pësmëllë. Dorën e kom të vrumit.
unë qështu. Qështë sopaj pas në ndrua. E këtu hollë me qitë. Tu ne të rrinë shtenjo, 3 minutë për sekundë. Kur laqët. Kishti që të bjerë nuk brëmë po herë. Eta gati, dhe e rrëllojnë atë që shto. Duhet, pjata parë të rrëllohet. Dhe i mirë. Të shpëndojmë edhe këtë pjatë. Në fund. Pasta qitë shumë të hullë. Pjeta gati e qesim, edhe e qesim laknet. Lakna kemi bullok, të shrijem. Mbushje spinaq. Ta hallojmë pjetën shti. A qesim të allo, të pësi. Dhe shumë e mirë. Shalla në bonë mirë. Që dhe pa gati. Gati, gati, është i veç që ja këtëj në rritin. I kema i dipsmina. Skeja. Jo bëhët shpejt shumë. Lejmi pak. Qesim pak uj. Në të zbutet. Në të lije. Po të avollohet pak. Shë pite. Pite, super pite. Pite janë eve në bëft mirë. Juve ju përshëndes shumë, shumë, shumë. Që më shikoni edhe me jep një komentat të mira, ju faleminderoj me gjithë familjën e juar. Farpite, që farpite, o zot, e hold, e mirë, e but, si pa muku, na boft, mirë, juve për shëndetje, pite me spinaq, të pjekur dhe të pangë shumë shpejt.